Ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov nga Turqia, ku ishte në një vizitë zyrtare, tha se synimet dhe qëllimet e Rusisë në Ukrainë janë të qarta dhe pohoi se Moska nuk po ndalon eksportet e grurit nga Ukraina. Gjatë një konference të përbashkët për shtyp me ministrin e jashtëm turk Mevlut Çavuşoğlu në Ankara, një gazetar ukrainas e pyeti Lavrovin përveç produkteve të drithit çfarë tjetër i ka vjedhur Rusia Ukrainës. Ai u përgjigj se përsa i përket drithrave nuk ka asnjë pengesë apo sfidë të shkaktuar nga Federata Ruse. Sipas tij Zelenski duhet t'i jap një udhëzim që portet ukrainase të bëhen të sigurta, duke përsëritur vërejtjet e tij të mëparshme se Ukraina duhet të çmimojë ujërat e saj për të siguruar kalimin e sigurt të anijeve. Lavrov tha se nuk jemi ne ata që duhet fajsojmë për krijimin e një problemi dhe se topi është fushën e Ukrainës. Sipas tij, Rusia ka synime të qarta dhe qëllime të qarta në Ukrainë, të cilat ai pretendoi se janë çlirimi i vendit nga një regjim neonazist, duke përsëritur edhe një herë një pretendim të rrem nga Kremlini për qeverinë e Ukrainës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.